Unë si gatoj, ose ma unë du të kemë reputacionin tim, kur tham jam unë, jam unë. Sa vërtet? E kam bërë edhe këtë top channel, kam qenë edhe kish shipë Hysena, e kam bërë kështu. Ose hajde. Ç'do mirë? Hajde përballo me mua, jo ashtu. Do mirë pas asho, ç'do të fshish? Ose mu përballo me mua, ose s'ka, ashtu nuk ka. Çka kimi thon pse të kamës pas asho? Andrea po përballo se me mua. Po përballo s'po me pas asho. Hajde. S'po me pas asho, s'ta na ftojm. E ftojm modin. Përballo titanash. Ha? Hajde. Po vëllna poshtë. Po dhe po, hajde, po dhe po të bëllë sigur. Po dhe me po sigur atje kishë në top channel. Po po, s'ka. Sa ta kanë zbulu Amerikën. Qa kanë zbulu? Ku tutë më në zemë, atë tutë më thëtë. Unë si tutë... Shë kemi thonë, hajde. Hajde të shumë. Hajde, që kështë e morë zamrën basit qoqë për shumë? Për shumë. Si e, për shëndetje. Mirim, si e mirë. Mirë. Një falinderit. Ba da shumë, vete për shpati gjona shpiz. Jo. Sa vje qeti? Unë e zdi, vë lëgjate 2, jë për 73, jë për 43. 43? Që ki që i ma, po mirë, mirë, s'ka gjo, mirë. Mirë, o, si, mirë, mirë, o, është këshu, që ke i majqëm, që ke i majqëm, që ke shumë i majqëm, bravo. Kje pas e shumë që a këta e majta ju? Që kësi, i kuqë si molla që i kemë. Ja kemë, mesk. Falim deri, falim deri. Bukurush. Po që kështë bërë për mu për shemë, të me për me më fitu mu për shemë, kështu, për dashur. Ha, për ty ja kështë avon, krejt. Ha? Që a ki qërë më në për ty? Po që kështë bërë ti, hajtë je. Krejt banonet i kështë avon për ty si ku mbjë në kësë. Krejt banonet? Po. Jo, ma. Gjitë banonet? Po kësa si vimë një banonë? Qa përdi banonët? Më ndu banonë originalë, o zemë. Qa më ndu më ndu banonë? Ndo se përsa më mje, përsa ti këtë më banonë artificiale. Po janë buta, ati po. Ja, ja, në vje keqë. Ndë isha originalë. Sa keqë? Sa drejë, shef? Jo, më shumë. Si teti tu të më gjënë. Sa drejë, në vjëmë siti. Po që të manë të kemë të qita njerë në urlë që kojki. Am the, tutësh. Jo, jo. Jo. He pra. Go, unë të qita në takim. Ske, marrë takimi, marrë takimi, marrë takimi, marrë takimi, iku. A shkojnë, a po shkojnë, hajde, a ta rrëjnë në ndërë, për nëse bejnë. Unë du më banane originali, të është shkojnë që të talo originali, rrëjnë. Unë prej takimi, rrëjnë, që, që talo me në prej. Hej, pas a shosh, para se me shku atë rrëjnë ty, se du të rrëjnë, du të me rrëjnë. Atë trafi here, atë trafi, të du here. Haj, haj. Dë traf shumë, o pak. Në ledo me taf, afro, bro. Afro. Hej, hajde, basa shosh, falim tijet, shumë. Pje seri, e përëm për ajgore, basa shosh, qërë nëtë lutëm. E përëm pak për ajgore, ullë se... I më përbohë tash me një modele që vjenë. Ja, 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 pretë, pretë se vjenë, e. Qito shaja vjenë e delti me to tash. Unë për rritu. Së po gëzana, për do me i, për bosh gati me i. Direkt për... A e fdoj? Direkt për titan, për bohë dhe titan. Po është ta linda vidija, e fdoj me dorë të vidija. Hajde, Arlin. Hajde. Skena për kjo që nëse kjo pjo të të ka. Kuj e o Kosova, kuj e. Kuj e o. Gjema doni, vija, vija, bashkë Kosova e Shqipria. Ajde se, nuk e kena thirë tash me mujë. Ja, ja. Mos valuj vikime se pëtoqe. Su përshafu, këtë përshafu më. Ja, ta kështë në përshafu farë. Ja, nuk atë shumë përshafu. Ollë tash, ollë. Falim të Roma, mi sera, falim të ishën qera. Qa kështë dy fjallë për serinë, qa kështë të fanë po në telefon që... Qa kështë ti me mujë, se në Qa kishë, hajtë i erti me me... Di, qa kisha me ti. Qa kisha ti? Qa kisha me ti? Qa kisha, kishin gjamë mundi se kosu të dhej fashë me njerë. Ka të mund shumë ati të nejë. Unë? Përzihën shumë knejti. Me vërte? Pa. Kuj ka kam su? Ka kam su diken? Cili? Kishë ke lonë moshë të pa e mora për kuj. Aman. Zotit barë. Prej kusdo. I kujt... Prej kusdo. Pse? Po dhe ka prej kvazin shosh dhe. Pojt është i Sandrisi atë folu në kjo Sandrisi të shi. Pojt i sekund Sandrisi, i na t'u kop të shi një kokuqe me një bjohme. Pojt i sekund të shi. Pojt i sekund të shi. E, i na kap me bjondina të shi neve, një sekund. Aja originale bjondina? Duket se jo. Prej se ka një bjondinjo. Duket se si originale. Arlin, ta është pa ajgore, pa Shakov, të një Shqipëris. A kimi thonë diqka se më ka ma skenës që i ka shkru, në mojnë shukve të të ka nga shmu shukve. Cire ka më gasmu, se unë, u zema më më gasmojnë dhe shumë të shikur në shkenë. Po, ti nga smu të tani. Ja, ja, unë jam të bulu, edhe më gasmu. Se jo, kur ju vje mundësia. Po, normal me të shikur më gasmojnë, që me bo të shi? O, unë, o kusht tjetër më përgoj. Ti me më përgoj së rinë njerës. Unë i marë përgoj, a e marë përgoj, shukë në përgoj? Po, po. Që dhja të ta? Qa kemi thonë së rinë? Rrethin e ftem. Po ne jena një me përshkohet. Mos me mona përgojën e pia. Kosovë, Shqipërinë, një jena me përnesh.
Pse më mori? Kjo njerëz që fitar ti përpor. Po pse më mori? Jo me një rrethë. U duam u liru, se më thonë shumë, kam çef. Kam çef mulli. Edhe njerëz që fitar ti përpor, ato që konfiet me këto, konfiet me këto. Ti sviet porrika burgjë çfarë sonte. Kam çef mulli ruze, më thonë më shumë. Kam çef sa më shumë, për gjithë çunat e Kosovës, do të më kap. Po zuz, bën me gallzu. Unë jam original, ose më do të më kapi çik tash, ju të Kosovës jeni boj çik. Jeni boj çik silikon gjithaj ju. Silikon. E, janë fruj çik të Kosovës, di. Po çesha për të tjerë, Serena, ti më thot kisha propozu mos me kalzu me koflana, vetëm. Se? Mos me fjetat me prenda. Mu ma din, e di vetëm se qa me ke fletu me tërgunë. Kam qef me tërgunë. Kam qef me tërgunë. Po kam qef me du me bon për famë. Se qa ke linat ju. Edhe Arlin për të provokant, ke bëllet shabrat e Kosovës jenë po silikonë, se është e vërtet. Jeni boj qikur, jeni boj silikonë, zemë. Shumë silikonë jeni bërë. Se s'pëna provonë. A tu ju a boj disin një. Se s'pëna provonë, po. A disin ju a boj unë, zemë. A bëni jam originale. A tu jam originale. A tu jam originale. A tu jam originale. E o gjëker, e o jam originale. A te që kam e kam. A tu tem shumë, po originale. Jam, s'ke që më thu, po. Ishtë tjerë, zëtë. Ja, originale jam. A du me ti hje këta shumë, që? A ti hje që? Jo, jo, mësë ja që. Pa? A ti e zë kemë në uatë? Opa, na. Që ta këtë të një dhe veta del burke. Originale, originale, s'ke që më thu sa dri. Ta shlur ti hek, veta dhe hek. I e shnoshe që këti sa dri edhe... I e shnoshe që këti shumë. Ha? Mësë mi bëti kilo, të dhe veti boj, apo që shosh? Veti boj kilo. I e shnosh pak. Ti më shef mu, po të shifin. Po, unë e jam shtar, ma mi sikur edhe se sikur kja. Ti shifin e rëpu, rëgullohu i e Po na jeni, po na jeni vetëm na vezë në bio, bio, çe energji bio, jo jo. Ha. E bio, bio, çe bio. Po na u çik mane hajde fol për futboll. Hajde fol për organizatetin tënd. Me mua si do për futboll, urdhë lutem. A pra. Urdhë lutem. Skejti e kam, ja kam thënë fjalën sot. Po ja ke thënë më mua. Do lloj po kam thënë ka herë. Dishte me ikë studios. Ja kam thënë ka herë, jeni silikon. Jeni silikon, ju kam thënë ka herë, jeni po gjithaj soi. Ju kam thënë. Ja, kam thënë, e keni të tapos me prime, e keni me dokumenta. Këtë kanë mujtë bubonisaj, e keni me dokumenta.